Sot në botë ka afro 200.000 zona të mbrojtura, të cilat zënë 14.6% të sipërfaqes toksore dhe 2.8% të sipërfaqes detare. E para zonë e mbrojtur për vendin tonë është laguna e Kune Vajinit, e shpallur në vitin 1922 si rezervë gjuetie. Sot, Shqipëria ka 799 zona të mbrojtura, ku 750 prej tyre janë monumente të natyrës. Sipërfaqja totale zonave të mbrojtura është mbi 460.000 hektar, apo afro 16% e teritorit. Të vendit. Kjo sipërfaqe e territorit, sado e vogël, është streha e shumë ekosistemeve të vyera, e habitateve të veçanta, llojeve të ralla të florës dhe faunës. Por ndërsa në shumë vende tiparet e natyrës ruhen me fanatizëm, tek ne për fat të keq duket se po bjerren ditaditës, si pasojë e mosbatimit të ligjit që lejon ndërhyrjet shpesh vandale të njerëzit. Një pjesë e mirë e zonave të mbrojtura janë sot nën presion të fort. Ato kërcënohen nga tjetërsimi i territorit për hir të ndërtimeve të palishme, nga dëmtimi i habitateve dhe ekosistemeve, nga zhdukja dhe reduktimi i shumë prej llojeve të pranishme të bimëve dhe kafshëve. Përballë këtij presioni, shpeshherë autoritetet janë të pafuqishme. Fal pozicionit të favorshëm gjeografik, në vendin tonë gjenden 3200 specie bimësh që përbojnë rreth 30% të florës evropiane. Sipas drejtorit të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura Zamir Dedej, në vendin tonë një të pestën e territorit e zën zonat e mbrojtura. Sot për sot Shqipëria ka rreth 16% të territorit vet të mbuluar nga zonat e mbrojtura, që është një përqindje mirë do thotë e territorit. Dhe pretendohet që në fund vitit me shpalljen disa zonave të reja, sidomos kjo e Alpeve, të shkojmë rreth 18-20% të territorit, pra rreth 1/5 të territorit. Me gjithë investimet modeste të kryera kohët e fundit në disa zonat të mbrojtura, sërish mungojnë kapacitetet njerëzore në sasi dhe cilësi, mungon infrastruktura e duhur për menaxhimin dhe kontrollin e aktiviteteve, si dhe për zbatimin korrekt të legjislacionit mjedisor. Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, që prej krijimit të saj, ka si detyrë të menaxhojë rrjetin e këtyre zonave, të monitorojë dhe inventarizojë florën dhe faunën në këto zona, si dhe të gjenerojë të ardhurat për të investuar në zonat e mbrojtura. Pas kontrolleve, janë evidentuar probleme në disa territore ku dora e njeriut ka degraduar mjedisin. Lumi buna, yderi dhe lumi buna, që vazhdon të kenë her pas here gjuetim me dinamit, ose me elektrik përgjatë asaj rjedhës lumit. Kemi disa indicje të prerjeve të druve në pjesën e malësisë Tiranës, që është në pjesë e Bizës dhe më tanë Malidajtit. Kemi pjesën e aktiviteteve që lidhen me nxjerrjen e guallëckave në Karaburun, që janë të datërit, edhe aty në një gjueti me dinamit. Parku i Lurës është një parqet problematik, të thëjë. Dhe ajo që unë kam ndërmënd të them është që me të drejtë Ministrimi i Disit kërkoj që të bënte një investim për të sjellë një lloj besueshmërie te komuniteti. Nuk mund të them që komuniteti ka treguar të lloj besueshmërie ose si thua dëshire për të bashkëpunuar me shtetin për ta mbrojtur. Ishte një nga perlat e natyrës shqiptare, nuk ka më atë atraksion që ka pasur. Por që mund të kthehet sepse bimësia zakonisht ka një aftësi rigjeneruese. Mjafton që ne ta lëmë edhe mendimin të njeriu dhe të rikthehet. Sigurisht jo ndoshta në atë shkëlqimin e viteve që ka qenë natyrore, por absolutisht ka mundësi të rikthehet në një nga zonat me pyje të lartë. Një mënyrë mjaft e mirë për mbrojtjen e këtyre zonave është edhe sensibilizimi i komunitetit nëpërmjet vlerësimit të produkteve të tyre gastronomike, punimeve artistike dhe artizanale, të cilat mund të shiten për turistët pranë zonave të mbrojtura, duke gjeneruar të ardhurat për ta. Nuk mbrohet një zonë e mbrojtur me policë ose me rangers, me heroje, po mbrohet nga komuniteti. Kjo mekanizëm vepron gjithandaj. Komuniteti që është më afër do të ketë përfitim më të madh se sa unë që jam më larg. Sigurisht që përfitimet janë të shumë llojshme, njerëzit nuk duhet të kujtojnë gjithmonë vleftat monetare, pra të shesë lëndrusore dhe të fitojë, po përfitimet janë dhe në shitjen e produkteve tyre për turizmin, produkte ushqimore, bimedicinale, veshje ose këto produktet kulturore që kanë në zonët, cilat shumë herë nuk japin vlerë, por që janë tepër atraktive për turizmin, sidomos për turizmin e huaj.
Turistët e huaj janë ata që preferojnë më së tepërmi turizmin malor. Në vendin ton, aventurat, kampingjet, rafting apo ecjet e lira janë një mënyrë mjaft e mirë argëtimi. Duke qenë të etur për të tilla aventura, larg çdo kompleksi apo paragjykimi, të huajt vitet e fundit gjithnjë më shumë po e vizitojnë Shqipërinë, jo për bregdetin e mrekullueshëm, po për aventurat që ajo ofron. Që deri më sot ne kemi, si thua, një ndjesi qytetare që më tepër shkon për ta parë dhe për të shijuar gastronominë. Pra zakonisht ne themi shkojmë të hapim një drek ose shkojmë të rrim atje. Kurse ne duam ta ndryshojmë pak mentalitetin, është mentalitetin që sot ka filluar të jetë prezent i shëtitjes, i aventurës, i grupimeve dhe ecjeve të gjata ose i vatjeve në disa vende që janë tipike dhe kanë vlerë, si më qenë ujvarat ose një pemë e vjetër. Të gjitha këto gjëra do bëjnë që njerëzit dal nga dalë të fillojnë të dëgjëson, qëllimi është që njerëzit fillojnë të kuptojnë që është një vend i bukur, një vend me vlerë, nuk është vetëm ai vend që shpeshherë e kritikojmë për ndërtimet pa leje, për shkarkimin e ujërave të zeza, për plurat që kemi në qytetin, por është një vend që ka dhe vlera natyrore që realisht janë pjesë e një kontributi për vendin, po dhe një, si thua, mundësi zhvillimi dhe kontributi për komunitetet lokale. Edhe pse Tirana është epiqendra ku turistët e huaj zbarkojnë fillimisht, pas vizitës së kryeqytetit, ata i drejtohen zonave të tjera ku njihen me trashëgimin ton kulturore dhe bukuritë natyrore. How do you feel in Albania? I feel very hot. Good. Enjoy. Shumë bukur. Po shijojmë në maksimum. Vizituam disa nga vendet kryesore këtu, ndërsa nesër do udhtojmë për të parë të tjera vende të bukura. Jemi shumë të interesuar për të njohur me antikitetin, trashëgiminë kulturore, zakonet dhe traditat tuaja. Fillimisht do vizitojmë Veriun, pastaj pjesën e Bregdetit. What do you think about Albania people? It's lovely. Kemi dëgjuar fjalë më të mira për ju. Shqiptarët janë njerëz shumë ikpritës, po ndihemi mjaft mirë këtu. Have a nice day too. Bye. Ministria e Mjedisit e ka të pamundur që të mbështesë me fonde për të gjitha nevojat e kësaj agjencie, ndaj ka nisur realizimin e disa projekteve me fonde nga donatorët. Aktualisht Ministria e Mjedisit po kryen dy investime, një për rregullimin e zyrës në Llogora, pra në parkun e Llogorait, dhe në rregullimin e rrugës infrastrukturës hyrëse në pjesën e syrit kaltër që është në Delvin. Dhe nëpërmjet një fondi të BE-s që dohet 4.5 milion euro për 4 vite të ardhshme, do mundohemi të zbatojmë ato që quhen planet e menaxhimit, pra që janë bibla e menaxhimit të zonave. Nga anë tjetër, UNDP-ja do të jetë prezente për zonat e mbrojtura me dy projekte të cilat do shkojnë rreth 3 milion dollar të dy, që do jetë kryesisht për monitorimin dhe për mekanizmat financiar të zonave të mbrojtura. Kemi bankën gjermane KFV, e cila do alokojë 3.5 milion euro për parkun e Prespës, ndërkohë që në liqenin e Orit është një projekt i UNESCO-s që po punon për vlerat për trashëgiminë natyrore dhe kulturore me rreth 2 milion euro. Shqipëria ka kaluar mjaft vende të zhvilluara përsa i përket sipërfaqes së shpallur nën statusin specifik të zonave të mbrojtura si pasuri kombëtare. Të mbrosh natyrën dhe atë që ajo na ka ofruar prej shumë shekujsh është një arsye më shumë për të mos humbur identitetin ton kombëtar.